Serbia pritet të shkojnë në zgjedhje të parakoshme parlamentare. Presidenti Aleksandar Vučić bëri me dije se zgjedhjet mund të mbahen në 3 ose 17 prill të 2022-shit. Duke folur për gazetarët në Beograd, Vučić tha se do të donte që edhe opozita të merrte pjesë në zgjedhje, pasi në qershor të 2020-s opozita bojkotoi zgjedhjet në Serbi me pretendimet se presidenti ushtron ndikim në institucionet shtetërore. Në 3 prill pritet të mbahen zgjedhjet presidenciale dhe ato të përgjithshme. Nisu bili i